nga ajo që ke parë ti, sa të ka impaktuar brandi jot si Sara, influenca ose komuniteti që ti ke ndërtuar në ndërtimin e një brandi tani kozmetike? 100%. Unë nuk do ta kisha krijuar apo nuk do mundesha, do dështoja gjatë rrugës S Cosmetics apo brendet e tjera që unë kam, nëse nuk do kisha krijuar një komunitet përpara. Nuk të beson dot njëri kot. Sidomos tani. Tani të gjithë kanë nga një produkt. Kështu që e vetmja armë fort që ti ke, ose unë kam pasur në gjithë këto vite ka qenë vetja ime. Njerëzit nuk blejnë më për produktin, sa i mirë, sa fantastik është, çfarë ingredientësh ka etj, sepse të njëjtën gjë mund ta gjesh edhe në 7 brende të tjera, jo domosdoshmërisht shqiptare, por edhe internacionale, dhe fatmirësisht këtu i ke të gjitha opsionet. Njerëzit blejnë eksperiencën, blejnë personin dhe blejnë historinë. Nuk blejnë produktin. Produktin e blejnë herën e dytë, herën e tretë, herën e katërt, pasi bëhen klientët e tu. Por nuk e blejnë për herë të parë, e blejnë për eksperiencën që ti ofron. Për një pakun më shumë, për një letër kalku më shumë, për një kartolim, për si e ke krijuar ti këtë, ku ke shkuar aty, si ka ndodhur, për çdo gjë behind the scenes. Pastaj mund ta marrin atë in front. Kështu që unë çdo individi që më është drejtuar në fakt që të hapi një biznes të vetes, sepse fatmirësisht kam pasur mundësinë që të jap konsulenca për shumë biznese të reja që janë krijuar. I kam thënë, nëse nuk krijon një komunitet, mos e hap fare, sepse nuk jemi më në ato kohë që njerëzit do të vinë nga mbrapa aty se ti ke një projekt